Të ndëruar shikues në këtë hapësirë të intervistës, do të ndalemi sërish tek ato çfarë prodhoi në fakt zgjedhjet lokale në Maqedoninë e Veriut, më herët në Kosovë, duket se ka një rotacion, do diskutojmë gjithësisht në një analizë të gjitha sa çfarë ndodh me diplomatin Arben Çejku. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Zoti Çejku, ndalemi pak tek ajo çfarë ndodh në Maqedoninë e Veriut, ka një fitore të bindshme të themit të opozitës të VMRO DPMS për Maqedoninë dhe ka një rënje të LSDM-s, pra partisë Zoran Zaev. Çfarë nuk kupton kjo? Është çështje bilanci, pikë pari, bilanci qeverisës, por edhe mënyra e organizimit të opozitës, koalicionet, figurat e reja dhe gjithçka që lidhet me një fushat normale elektorale, pavarësisht se nuk ishin zgjedhje politike parlamentare, ishin zgjedhje lokale që me kalkulime dhe koalicione të vogla, kanë sjellë edhe rezultate surprizë, si ato që kandidatë të caktuar kanë fituar për 30 vota, apo kanë humbur për 15 vota. Si që kanë ndodhë në disa komunat vogla, ku për pak vota kandidati shqiptar ka humbur, apo për pak vota kandidati vëmërovës ka fituar. Por në thelbë të gjithë kësaj është bilanci një qeverisi të Zotit Zaev, i cili me gjithë se bëri një pushim, të themi, një break me zgjedhjet e parakoshme. I mbjetoi, të themi, një mandati të gjatë lodhshëm, por bëri zgjedhjet e parakoshme, freskoi kabinetin dhe mënyrën qeverisëse. Prapse prap, shumica e komunave që mori më herët, para 4 vitesh, pra, kur ai shënoi një sukses të madh përballë VMRO-s, ju kthye në një lloj bumerangu, për shkak se tashmë ai nuk arriti të plotësoj gjithë pritshmërit e qytetarëve, të cilët kishin marrë premtime të buaj pra të bujshme. Pra ka një lloj ndëshkueshmërie. Dhe është çështje e ndëshkueshmërisë. Prandaj edhe Zoti Zaev në një farë mënyre është i ndërgjegjshëm për thelbin e ndëshkueshmërisë, siç e përmendet edhe ju, dhe e ka lexuar politikisht këtë rezultat dhe këto zgjedhje, pra, duke marrë në konsiderat sfida që ai do të kishte përpara nëse udhëton me një majorancë të brishtë dhe një majorancë tjetër shumë të konsoliduar të opozitës në pushtet lokal. Pra, midis majorancës së brishtë të pushtetit qendror dhe majorancës të konsoliduar, themi, në pushtet lokal të opozitës, në këtë hapësirë mund të kishte dobësim të mëtejshëm të pushtetit, ndoshta të tij personal. Dhe kjo ndoshta e qoj atë në një dorëheqje personale. Me të drejtë ju thatë, pra, në pikërisht në këtë analizë, që ka një lloj ndëshkueshmërie. Do të thotë që qytetarët e Maqedonisë së Veriut, nëse nuk mbahen premtimet që jepen nga politikanët e tyre, të ndëshkojnë me votë. Çfarë do të thotë në këtë moment? Ka një rotacion natyral që vjen mes partive dhe vendosjes kaq shpejt të themit e ekuilibrave? Nëse më lejo të bëj një paralele me Shqipërinë, edhe në Kosovë, edhe në Maqedoni, kemi parë që në përmjet votës ka shumë ndryshim. Dhe krizat në Maqedoni, edhe në Kosovë, kemi thënë dhe këtu në këtë studio, që janë zgjidhur për mes zgjedhjeve. Asnjëherë nuk janë krijuar tensione dhe konfliktualitete politike duke shmangur zgjedhjet. Edhe Kosova dhe Maqedonia ka shkuar në zgjedhje dhe zgjedhje të përgjithshme, kurse në zgjedhje lokale sigurisht ndëshkueshmëria është me votë. Këtë e pam edhe në Kosovë, këtë po e shohim edhe në Maqedoni. Në këto vende duket që zgjedhjet janë më afër standardeve demokratike dhe standardeve të kërkuara. Natyrisht, kudo ku bën zgjedhje ka problematika, ka ngërçje, ka nevojë për të zgjidhur disa hapësirat e ligjit e kështu me radhë, por në thelbin e vetë, këto zgjedhje të tregojnë që janë më të lira dhe më të ndershme. Dhe kjo do të thotë që ka qarkullim më të madh elitash, personash, menaxherësh në pushtet lokal, në pushtet qendror. Ndëshkimi i erdhi, për shembull, edhe për BD-in, po marë dy komunat kryesore, në Tetovë dhe në Gostivar, ku BD-ia u tregua kokëfort duke rikandiduar për herë të tretë një zonjë të nderuar si Teuta Arifi, por që nuk kishte çfarë të jepte më Tetovës, dhe ndoshta duhej bërë një
rifreskimi i kësaj kandidature. Për shkak të konsumimit politik të saj? Absolutisht konsum politik dhe ndoshta deri diku edhe keq menaxhim ose pakënaqësi të qytetarëve ndaj zonës Arifi, sepse diferenca është shumë e madhe me 5-6000 vota. Po ashtu edhe në Gostivar, rikthimi një ish kryetari komune, sa do të ndërruar, kur e rikthen atë dhe premton ardhmëri kur është në prag të pensionit, sigurisht do të marrin ndëshkimin e vet. Pra, edhe BDI-a duhet të nxjerrë leksionet e veta dhe në thelbin e pyetjes që bëhet ju, në vendet me demokraci, konsumi politik në vetvete dhe pamundësia për të plotësuar premtimet dhe aq më tepër kur ka keq menaxhim të këtyre premtimeve dhe shkelit e ligjit edhe ka korrupsion në shkallë të gjerë, sigurisht që ndëshkimi me votë është ai që kanë në dorë qytetarët edhe kjo kështu duhet lexuar edhe në Maqedoni. Ju në krye të fjalës tuaj përmendët me drejtë që ndoshta për shkak të strategjisë Zoran Zaev dhe ndoshta pushtetit konsoliduar tashmë lokale dhe disi edhe një pushteti të brisht parlamentar që ai fitoi e vuri atë përpara presionit për dhënë dorëheqjen. Si rrjedhoi pikërisht kjo dorëheqje e njoftuar edhe si kryetari i partisë, por edhe si kreu i qeverisë. Në çfarë pozita është vendos Maqedoninë e Veriut kur ka disa çështje, po themi sinisma e Open Ballkana apo rruga drejt integrimit në Bashkimin Evropian? Pyetje shumë e drejtë. Duket pak tërheqje diletante, sepse këto ishin zgjedhje jo politike, ishin zgjedhje për pushtetin lokal. Një lexim kaq i thelluar, ndoshta nuk ishte i nevojshëm nga ana e Zaev, ashtu si edhe ai bëri me shpallin e zgjedhjeve të parakoshme, kur Bashkimi Evropian nuk ofroi një hapësirë të qartë për Maqedoninë e Veriut. Në të dyja rastet, Zaev, nëse në rastin e parë, i dha pak oksigen majorancës së tij dhe vetes së tij si lideri i LSDM-s, në rastin e dytë nuk i di të gjitha rrethanat, por më sa duket, shpëtoi veten deri diku edhe imazhin e LSDM-s, por ka ndërprerë pushtetin e LSDM-s, fuqinë e saj politike, jo ndoshta më shumë për shkak të kësaj që ndodhi me zgjedhjet lokale, se sa për sfidat që ju përmendët. Janë sfidat të cilat, me sa duket, janë të pak kapërcyeshme për zotin Zaev. Open Balkan nuk ishte ndoshta një nga problematikat më të mëdha për të, se sa është dialogu me Bullgarinë, gjeti një zgjidhje me Bullgarinë, përkundrejt pritshmërive dhe premtimeve, Bashkimi Evropian nuk u tregua ose nuk ofroi aq fleksibilitet për ta shpërblyer në thonjë za vjeshmërinë e mandatit të Zaevit. Nëse pas marrveshjes me Greqinë Zaev arriti që të përmbush një premtim që ishte antarësimi i Maqedonisë së Veriut në NATO. Në rastin e dytë, në këtë periudhë të shkurt kohe, ai nuk është arriti të përmbush në një premtim, pra nga gjithë sforcimi i mandatit të tij. Dua të theksoj këtu që sapo kishte filluar në një farë mënyre nga raportet ndërkombëtare, sapo kishte filluar edhe një lloj korrupsioni endemik në disa nga strukturat e qeverisë së tij dhe njerëz pranë tij ndoshta kanë abuzuar me këtë pushtet dhe LSDM-ja që erdhi në pushtet me pritshmëri shumë të larta duke ndjellur edhe një numër të madh të votuesve shqiptar gradualisht filloi të bjerë imazhin e vet dhe humbja në kryeqytet në Shkup, por edhe humbja në një bastion si Kumanova tregon qartë se LSDM-ja ka nevojë edhe ajo për të reformatuar jo thjesht prezencën e saj në qeveri, por modelin qeverisës. A do arri të rikuperoj humbjen LSDM-ja duke qenë në qeveri në pushtet, apo do të shkohet në zgjedhje
të parakoshme. Kjo është një pikpyetje që mbetet për të parë në ditën e dimë. Po, ka edhe diçka, zoti Çejku, që LSDM-ja janë në pushtet, nuk është e vetme, është në bazë koalicione, si rrjedhoi. Në këtë situatë, nëse kemi parasysh edhe atë çfarë shprehu zoti Nuhiu, që është pjesë e partisë BDI-së, ku një nga, po themi, faktorët kryesorë të këtij koalicioni qeverisës është edhe BDI-ja, është se nuk pranojnë pra pikërisht këtë tërheqje për të lënë më peng apo të përgjysëm gjitha iniciativat të ndërmarra së bashku në blok. Pra, si do të reflektohet kjo? Do të ketë një lloj debati? Apo është një rrugë pak thim? Se cila parti në këtë koalicion ka interesat e saj. BDI-ja, për të themi jo për herë të parë, por në një farë mënyre edhe kështu mund të themi, ka marrë një pushtet shumë të madh, ose një pjesë, ose një hise të pushtetit gjithë të madhë. Ka qënë një kingmaker. Në gjitha nivellet, edhe herë të tjera ka qënë kingmaker, por këte herë ka marrë pushtet të dukshë më të madhë. Dhe tërheqja e Zaevit në njërë të një njanshme, pa asë një loj konsulte me partnerin e ti kërësor BDI-n, të regonë se ka një loj nervozizmi, edhe një loj shprejt një loj bezdije, ose një lodhje, nga koalicioni me BDI-n, midis LSDM-së dhe BDI-së. Nga ana tjetër, balanca në pushtet është shumë e brisht, sepse partia Besa, e cila fitoi në Tetov, ka 4 deputet, por me tërheqjen e Bilalit që do të dorëzoj mandatin, mbeten 3 deputet. Edhe deputeti 4 do të jetë po nga LSDM-ja, por do të jetë i nacionalitetit Macedonas. Atëherë do thotë që ka një mazhorancë shumë të brisht, një tërheqje e partisë Besa dhe një koalicion i partive të vogla shqiptare më vëmëron, jo vetëm që përshpiton zgjedhjet e parakoshme, por në një farë mënyre e tregon qartë edhe pushtetin e ardhshëm, i cili mund të jetë në ndrejtimin e vëmëro. Edhe nëse ndodhë të ketë zgjedhjet para koshme parlamentare, do tjetë, si pas opinionit tuaj, vëmëro DPMNE, vazhduesja e nismave strategjike dhe ekonomike të njësura nga ish kryeministri Zoran Zaev, qoftë duke përfshirë këto edhe nismën Open Balkan, por edhe dialogun që duhet të arrijë me Bullgarinë për procesin e integrimit. Është herët për të parashikuar, por e rëndësishme është që VMRO, DPMNE, së pari ka deklaruar që nuk do të bëj hapa mbrapa, themi në rishikimin e marrëveshjes me Greqinë. Pra do të respektoj këtë marrëveshje dhe faktin që Maqedonia e Veriut tashmë është një antar në NATO, kurse përse përket çështjeve të tjera, kam përshtypjen që VMRO do t'i ketë në konsideratë. E njëta pamje, panoram, duke se ka ndodhur edhe në Kosovë. Me gjitha të ju në ndimoni edhe për të patur edhe më të qartë. I referohem këtu rezultatit të zgjedhjeve lokale, ku ndjeshëm duke që pati një humbje besimi nga qytetarët e Kosovës, sa i përket pra partisë në pushtet pikërisht të lëvizjes vetëvendosje. Qëfar ndodhë? Qëfar dështon të këto? Apo është një tentativ për të vendosur balansat e pushteteve? Shiko, qytetarët që shkojnë për të votuar nuk bëjnë kalkulime kaq të ndërlikuara, por ata e masin me përditshmërinë e tyre. Kosova është një nga vendet më të varfëra për fat të keq të Ballkanit dhe të Evropës, ka mbetur e izoluar, ka mbetur e pa progresuar përse përket njohjeve ndërkombëtare dhe antarësimit në organizata ndërkombëtare, dhe mbi të gjitha është një vend i cili nuk ka hapësirë lëvizje të lirë, pra të hapësirës Schengen, ku mund të lëvizin qytetarët të lirëshëm, dhe strategjia përdorur ndoshta nga kryeministri Kurti, që pati një tentativ për ta shkëputur nga qeverisin nga tradite më pashme, nuk solli ndë një rezultat kush e di çfarë, dhe përpjekje e ti për ta quajtur viti zero fillimin e mandatit të ti, nuk është se solli ato rezultate që ai ndoshta ka pritur. Natyrisht që është edhe çështje eksperiencë, çështja e pushtetit lokal është çështje eksperiencë. Herë e parë që vetëvendosje bën zgjedhje lokale dhe është për të përgëzuar që i ka organizuar në mënyrë shëmbullore. Ky është një sukses
edhe një arritje për kryeministin Kurti dhe për qeverinë e tij, por nga ana tjetër edhe bilanci që bëhet në pushtetin lokal, në zonat ku vetëvendosja ishte më e fortë, edhe tani nuk është më parti e parë. Do të themi që nuk është parti e parë, parti e parë është Lidhja Demokratike e Kosovës, pra për numër votash, pra kemi një rikthim të fuqisë politike të LDK-s dhe një hap mbrapa të lëvizjes vetëvendosje, duke mos harruar që vetëvendosja në trupin e saj elektorale kishte thithur edhe një pjesë të votave të LDK-s kur u bën zgjedhjet parlamentare. Për shkak të lisës guxo. Po, ndikojnë në zgjedhjet parlamentare dhe përfshirja, apo po themi pozicionimi edhe i Vjosa Osmanit? Sigurisht që e tërhoqi trenin e fitores drejt vetë vendosjes në mënyrë më të qartë, kurse tani duket që votat ndoshta, mund të spekuloj, por votat e zonjës Osmani dhe të grupit të saj në vetë vendosje nuk u vijuan më tuti, pra nuk ishin më vota për vetëvendosjen. Pra vetëvendosja u rikthy ke votat e veta, dhe kjo duket qartë. Pra nuk ka një mobilizim ekstra për rreth vetëvendosjes. Mendoj dhe besoj që zoti Kurti do ta lexojë me vëmendje këtë lloj rezultati i cili duhet të certifikohet me datën 14 nëntor, pra do të presim deri me 14 nëntor. Betejë sigurisht është në vijim e si, por nuk duhet të paraqyjojmë edhe nuk duhet të themi tani gjëra që janë në proces e sipër. Pra. Dakord, megjithatë u pa që kishte një surprizë, po themi, gjithsesi apo një tentativë që i mbajti disi në stres emocional gjitha partitë, aktorët politik. Si rrjedhoi, pyetja është konkrete, çfarë ka ndikuar ndoshta në këtë luhatje të Zotit Kurti, kur ende ai nuk ka bërë një vit të mandatit të tij si kryeministër. Ne e dimë edhe rokadën që psoi Zoti Kurti për qendrësisht në kryet e qeverisë së Kosovës. Matilda, pra ndryshe nga ajo e Zoran Zaev, nëse kemi mundësi të bëjmë një paralele. Duke qenë që si Maqedonia e Veriut, pa ashtu edhe Kosova janë vende të vogla dhe Shqipëria sigurisht. Nuk duhet pritur shumë kohë për të parë qytetarët se si po qeverisë. Në momentin që shohin listat e ministrave, të zëvendësministrave, të sekretarëve të përgjithshëm, të drejtorëve, të ambasadorëve, kështu me radhë, atëherë ata kuptojnë se çfarë prirje ke, sa seriozisht i ke marrë përmbushjen e premtimeve. Dhe qytetarët, ata që janë në komuna, në bashki, ata e lexojnë edhe më shpejt këtë ndryshim. Dhe Kosova është një grusht vend, aty çdo gjë kuptohet edhe merret vesh brenda ditës, ja themi brenda javës, ja themi edhe brenda muajit. Vendimet që merr qeveria, efektshmëria e tyre dhe gjithçka tjetër, sjellja e kryeministit, ajo çfarë është produktive apo ajo që është thjesht retorik, kuptohet, sepse qytetari në fund fare e bën bilancin në shtëpinë e tij, në pjatën e tij, në xhepin e tij. Pra nëse ndryshon diçka pozitive dhe fuqizon atë ekonomikisht, ka më shumë siguri. Atëherë është çështje tjetër, por zoti Kurti ndoshta nuk i plasoi gjitha pritshmëritë dhe ky është një leksion për gjithë politikanët që kur hyn në fushata elektorale, bëjnë premtime të pa llogaritshme dhe nuk kanë një, të themi, një tavan të premtimeve dhe kjo do të thotë pasaj që po ashtu kurba e zhgënjimit është shumë e lartë, gati e prek edhe tavanin e premtimeve. Duhet të ketë një ekuilibër, duhet të mësohemi që në fushatat elektorale, në programet elektorale, të jemi më me këmbë në tokë, sepse edhe qytetarët na kuptojnë më mirë se çfarë është e mundshme, çfarë është e pamundshme. Në qoftë se ti premton të pamundshme, atëherë ndodh ajo që brenda një kohe shumë të shkurtër, ti mund të marrësh edhe dënimin e merituar, themi, me votën e qytetarëve. Megjithatë, për ta vazhduar dhe batutën tuaj dhe për t'ju falendëruar, duket që qytetarët në Shqipëri janë më të konsoliduar dhe më të vendosur në atë besimin e tyre ndaj programeve qeverisë. Në Shqipëri janë pak më fanatik, mëse duket, në çështjen e ruajtjes së votës. Në Shqipëri më vjen keq ta them që ne jemi të fundit përse përket zgjedhjeve. Në çfarë do lloj këndvështrimi, e them me dhimbje, që as në organizimin e zgjedhjeve, as në zhvillimin e zgjedhjeve, as në qasjen ndaj qytetarëve, fakti që ne kemi kryefjal blerjen e votës, fakti që ne kemi kryefjal delegjitimimin e qeverisjeve, e të mazhorancave, fakti që ne
për çdo vendim I drejtohemi Venecës kur kemi edhe një gjykatë kushtetuese. Mm-hmm. Pra ne kemi edhe diskutojmë për suverenitetin, për paradoks. Po. Kështu që Shqipëria duhet të mendojë shumë më mirë se si ti bëj zgjedhjet e veta dhe mendoj që ka nuk ka nevojë të shkojë deri në Bruksel për të parë apo në Gjermani. E ka shembullin shumë afër. E ka shembullin shumë afër se si politikanët dinë të bëjnë zgjedhje dhe dinë edhe të mbajnë qëndrime ndaj fitoreve të tyre, po edhe ndaj humbjeve. Faleminderit zoti Çeku që ishit me mua. Faleminderit për ftesën.